Problemet e përbashkëta të mjedisit dhe turizmit në Shqipëri, Kosovë dhe Malin e Zi kanë bërë bashkë disa prej organizatave të shoqërisë civile në një projekt të financuar nga Fondi Ballkanit Perëndimor me mbështetjen e Bashkimit Evropian. Ky projekt u prezantua edhe në Shkodër. Menaxheri i këtij programi, Gejla Shehaj, thotë se një prej problemeve kryesore që Shqipëria, Kosova dhe Mali i Zi kanë së bashku janë menaxhimi i mbeturinave, ndërsa do të evidentohen edhe shqetësimet e tjera mjedisore për të parë më pas mundësinë e ndërhyrjes për zgjidhjen e tyre. Ne duam të krijojmë një rjet i cili do jetë i vazhdueshëm dhe pas përfundimit të projektit, ku organizatat që kryesisht në misionin dhe në vizionin e tyre kanë mbrojtjen e natyrës, të kenë mundësi dhe të kenë partneritet me njëri tjetrin, duke ndihmuar në mbrojtjen e natyrës, që është një temë shumë delikate dhe që më fatkeqësisht ka prekur të treja vendet sot. Dhe në fund të shohim të gjithë së bashku se cilat janë problematikat e përbashkëta dhe ku mund të ketë ndërhyrje nga shoqëria civile. Problematikat e përbashkëta janë kryesisht në menaxhimin e mbetjeve, cila ka prekur shumë të treja vendet dhe në të tre takimet organizatat ngrenë zërin fort për këtë temë. Nën kryetari i Bashkisë Shkodër Tonë Ndedaj e cilësoi si një projekt të rëndësishëm rrjetin e organizatave shoqërisë civile në mbrojtje të mjedisit, duke thënë se sfidat edhe për një qytet si Shkodra janë të mëdha. Një projekt mjaft i rëndësishëm për Bashkinë Shkodër, duke marrë në konsiderat edhe angazhimin ndërvitje të Bashkisë Shkodër për të bashkëpunuar në partneritet të ngushtë me shoqërinë civile. Megjithatë, mbetet punë për të bërë në vim të maksimizimit të bashkëpunimit me qytetarët përmes përfshirjes të shoqërisë civile në vendimarrje, si dhe alokimin e fondeve bazë të projekte. Menaxhimin që ndryshon burimet natyrore, mbrojtja e biodiversitetit, shërbimet në ekosistemin, janë sfida e rrallë me të cilën Bashkia Shkodër ka zgjedhur të angazhohet. Ana Pajstovic, këshilltare e Agjencisë së Zonave të Mbrojtura në Malin e Zi, u shpreh se sheh mundësi që problemet e përbashkëta mjedisore me Shqipërinë dhe Kosovën të ngjejnë një zgjidhje në të ardhmen. The Agency of Management of Protected Areas of Podgorica is a new established company. Agjencia e zonave të mbrojtura në Malin e Zi është një agjenci e re krijuar nga Parlamenti Malezez dhe është autorizuar për mbrojtjen e katër zonave në vendin tonë. Në veprimtarinë kryesore të agjencisë përfshihet mbrojtja e këtyre katër zonave, zhvillimi i qëndrueshëm i tyre dhe patjetër edhe promovimi dhe edukimi në kuadër të këtyre zonave të mbrojtura. Deri tani kemi bashkëpunim me ministrin me institucionet përkatëse, universitetet dhe organizatat e shoqërisë civile. Jam e lumtur që ndodhem në Shkodër dhe që shoh mundësi, por edhe sfida për të bashkëpunuar së bashku për zgjidhjen e problemeve që tri vendet tona i kanë të përbashkëta. Lidhur me këtë projekt, më përpara janë zhvilluar edhe dy takime të tjera me organizatat e shoqërisë civile në Kosovë dhe Malin e Zi për të bashkërenduar punën lidhur me problemet kryesore mjedisore dhe më pas zgjidhjen e tyre.